Hajde 3 muaj për na moj, kanë 7 muaj tjerë, 8 muaj. 7 muaj na duhet me punu, por ringjallet a di. Është e pamundshme. Po, po ata hajde 3 muaj, hajde 3 muaj për na moj, kanë 7 muaj tjerë, 8 muaj. 7 muaj na duhet me punu, ti a kujtu pa punë, ku ke po pa punë nuk jetohet. Po pse pi bojnë kësi deklarata nxitsa ata na pju moj na na jena shefa atje kur shku kur shku me po atje nuk ishin bash shefa, po punojshin edhe ata. Ai që shumë vërtet. Ma tepër punojnë edhe ata janë ty kontribun, edhe pse thot neve s'do të me na meten hatri, se janë ty investu, si tha këtu 3 muaj ditë, po ringjallet a di. Edhe shitja, masa, a di, ato janë ty, pare janë ty dhonën, këtu na do të me ju falenderu në aty, në pa mërgat, s'kena Pa mendoni që nuk janë të ardhë sikur para 4-5 vjetë që zhvishin, tash ka nis pak me ngadalësu. Para 4-5 vjetë, S'kanë ardhë edhe para 4-5 vjetë, se dështunën këto partit janë konën shumë, janë konën aty. Po thu ka ndiku edhe politika, ha? Politika ka ndiku për para, nuk kanë ardhë njerëzit se...